zotri Begjet Pacollit, sigurisht ka bu postim Facebook, i shkon mirë në Facebook. Edhe që ka thonë, thotë se Republika e Kenjas e nje pavarësinë e Kosovës. Shteti i kontinentit afrikan, Kenja ka njohur pavarësinë e Kosovës, shtu ka njoftuar kryetari i Aleancës Kosova e Re, Begjet Pacolli, duke thënë se Kosova shkruan histori. Sovjet u bënën për njohjes të fundit italianat, kujtohet? E kena përmend këtë? 5 vjetë, a? A dëshe? Një me është këtë për të shkruar histori. Mas 5 vjetë. Ta mërmenja, Kenja është në Mars. E dhe sa ka mërit këtë, a dhe më në njohë. Tash, vjet pyetja tjetër, 17 pas pavarësisë në një ceremoni jashtëzakonshme të parushme, Republika e Kenjas, një nga shtetet më të rëndësishme të Afrikës, e njohu zyrtarisht Republikën e Kosovës si shtet të pavarur dhe sovran. Kështu po thotë zotri Pacolli. Bravo, qashtë. Qashtë, bravo. Kjo njohje nuk është thjesht një deklarat, është një fitore e madhe për shtetin e Kosovës, është zëri i lirisë, son që dëgjohet thellë në zemrën e Afrikës. Zotri Pacolli. Sot flamuri ynë i shtetit ngrihet lart me krenari në Nairobi. A e dini ku është Nairobi? Në Afrikë, pra, a janë një gjithë, që nga kap shtetë. A ka mundësi regjë Nairobi në minaqit në hartë që aty? Dini sa flasë? Qizë jo. Dë thëtë dë të ngrihet flamuri jonë në Nairobi. Tash, për me vazhdu tutje thot, dhe kjo është një dëshmi se Kosova ecën për para, fuqishëm dhe me dignitet për kur punohet dhe ka vullnet për të. Kështu ka shkruar Pacolli. Këti me ljumë Kosova që ju koha. Respekt. Që do me thonë fjallë të fundit, a qëre? Dhe kjo është një dëshmi se Kosova ecën për para, fuqishëm dhe me dignitet, kur punohet dhe ka vullnet për të. Tas vjetë në qëtësi, tas vjetë vullneti, edhe regjë, e ki qitë këtu të në Nairobin, po zvoglutar, se na nuk e kena këto në Macedonia qëto, dhe në të në ditë. Në Nairobi, në kontinentin Afrikan, qërë Afrika sa modhe është ta, hajde edhe pak, qërë Kenya aty, Nairobi, kërë qëteti, qërë hop, qëre, s'ka lidi që s'po shihet se e kemi pikën e Nairobit aty. Hajde zvoglu alo. E dira që ka në kënë. Qatë, mira, qërë Afrika sa e modhe është, ha? Qërë Afrika, e të mës na njoftën kja Afrika. Qëre. Hajde, ti, djali ri, sa ki kry shkollën, me qka kufizohet Kenya? Ensar, për ty e ko. Qfarë Ensar mërë ty? Ensar jo ma i risë. Që në të ki aty në shkimi ledzi? Ensar është pak ma i risë. Hade, në lindje kufizohet në Somalin. O, veç një minut. Që pak ma largë. Pret veç një minut. Rëtja dhe pak, se i kanë hek dhe amla. Hade, në Somalin e ki... Unë në veç një minut se... E ki në lindje Somalin? Po, në lindje. Unë nuk s'jem të e po. Që Somalin ku e ki në lindje? Po, okej, pesha. Qërë pikën e kuqë aty, Nairobi. Okej. Hade, me këmë kufizohet Kenya, se do të mi ditë është, në ka njo. O, kufish pak, bre, se s'jem të e po, kua. Kush mëre? Kenya? Te pika kuqe, okej. Pika kuqe është shteti Kenjes, aty se o Nairobi kërë shteti, që? Qaj që në ka njo? Qëre Versaljet e ki? Me kënë kufizohet? Mësë më të rullam mëre? Qëre pika kuqe, ku është Kenya? Kufizohet me Somalin, me Tanzanin, me Ugandën, me Sudanin. Me Sudanin, me... Dhe me Etiopin veri. Shkjarë ma në, cilën me nga në dhe kë! Kjo ka vizitu. Ate ta shjelë, ja, ku më dhe mi i kytje. La se këmarë notën ditarë. Vashdojmë. Jam konë qitorë. Tash, me orientim, lindje kufizohet me... Kumet. Me Somalin dhe tash? Somalin, po. Perëndim me... Me kumet ajo. Me Tanzanin. Ja, perëndim. Perëndim. Lindje perëndim. Veri jullë. Me Ugandën. Ugandën. E ku jeni prej? A, në libër geografisë pas na me ta për shpejt. Para me nove, me bëjnë të kom të gjatë një stofrit që jetë në geografi. Qere. Tanzanin e ki njëg.
Po, Tanzania në jug edhe Etiopia në... Mitrovica në veri. Po... Dhe pse i thoj Mitrovica në veri? Qëtë me Bojanot, si gjatë. Gjena, Edin. S'po të bëna? Elsoja? Pse i thoj Mitrovica verijet? Së është në veri. Mabra! Si Etiopia për Kenya. Në vera me qëto. Jo. Sinqerisht, rinia dhëtë ta një gjeografinë e Afrikës, se apshetash nga ka njoftë, na dhëtë mi ditë dëgjona. Nesër bjerë me uthus dhe nga s'këje. Lindje përëndimi në shumë lindje. Përëndim. Po, dhe kemu koncentru, Po, do shumë e letë me majtë në menë të njetën. Liban, Libi? Definitivisht me shku në kurs